Sa herë po shkojna Suharekë, Prishtinë, Prishtinë, Suharekë dhe anasjelltas, asnjë fjalë me mu s'me ndrron hiç. Po, Diçka si zotin. çuditshëm, po. Po. Se për shembull atë qëtu kur pe shoh shpesh tu dal, i thom, a pasi ku po shkojsh? Po thot, jo që mi bo do tima, jo po shkoj mi kpu do hitha, jo s'diçka, jo anena knena, po sillet pak çuditshëm. Basria. Basria. Po më duket e ka gjetë dikon. Po. Po. A çka jone qetash tani si të kthehna e vazhdon qëtu ku e ke lënë? Jo prita pak. Çka? Ka hala? Po më duket diçka era keqe pi vjen. Basris! Jo pe kështu si story, si ngjarje. Qënë tani ngam ngam çatë të çke lulja aty. Kur të sheh me sytë e tu një njeri çka është tu bo, çatëherë vjen më kallzon mu. Mos ja nis me supozime pa lidhje ti me mu. Me lirin me kënd dush, me mu, ja. S'ka. Hajde. As mirë e ki, se në badihava nuk thojnë, pa e hongër një kill kryp me njerin, nuk e di çka kalon thesin. Po çfarë? Të ta lule. Mos ki be nja 50 euro, t'ja shni shtu për fundin se rahat s'un po bënë. Familjen 50 euro. Më shajti me familje.